să pari o contradi partia Shpresa Demokratike. Një partie e cila në fakt demokrate. Shpresa Demokrate. Një partie e cila në fakt sapo ka nisur dhe rrugtimin e saj dhe dua të di më shumë për programin që ju keni si drejtuesi i kësaj partie. Nderuar shqiptar, do që ndodheni në Shqipëri dhe jashtë vendit. Keni 31 vjet që prisni çdo ditë lirin tuaj, demokracinë reale, u ka erë. Amerika është me shqiptarë, jo me qeveritarë, nuk ka qenë asë një herë. Dy partit që u kryuan nga Ramis Alia, si PDR, EPS janë të dyja bashkë. Shqiptarët janë në pritje, shqiptarët janë pa bukë. 700.000 shqiptarë pensionistë kallën politikanët, marën nga 100 dolar në muajt. Pensionistët i ka rritur fëmijët e tyre dhe ata kanë ikur jashtë atdheut. Pra arsye se nuk dojnë dot me intelektualit. Të rinjt nuk zënë punë kollajtë. Këtu e marën nga rrugët dhe vinë ministë. E marën nga rruga, nga Greqia, spionazhi grek, i sjellë dhe bënë zvëndës ministra. Sot ka ardhur koha e të rinjve, e intelektuale. Mua mbetet qefi, kam 50 vjet në politik, në misionin tim, sot po shoh prerë pa një vajzë të re si ju, sepse në për televizoret janë agentët. Të gjithë në televizoret që quhen analistë, që quhen moderatorë, kanë për shkollë që në konen Verhoxhës, dhe kam qenë bashkëpunëtor të Ministrisë Brendshme. Ata janë në për televizor. Të dashur shqiptarë, erdhi koha juaj, ngrihuni. Programi i Partisë Shpresa Demokrate ka 52 pika. Unë po them vetëm 3 pika të kryesore, sepse një shtet mbahet në 3 shtylla. E para është arsimi. E dyta është policia dhe e treta është pensioni. Arsimi e kanë bërë qëllimisht shtetet fqinë tonë armi që pëllohë, si të bëzë Greqia, kanë futur drogat, qëllimisht që të ullin autoritetin e të rinjë, janë bërë këtu të rinjë me droga, qëllimisht që shpresa e hashme, të mos qëndoj, shumë mosha juaj, nuk përfillet këtu. Pra, arsimi, duhet profesor të vërtet me diploma originale, jo si që thoni ju këtu me diplomat e plekit. Pra, policia, pensionistët do marën të pakten, do të fillojnë me 600 dolarë, ata bimë me dolarë, me mirë se ju e kini me lektu, me të reja, me të vjeta, do nga të rojnë, por po temi 600 dolarë. Pra arsye, pensionistët janë 700.000, pse ka një kur të rinjtë? Sepse vete e kërkon fëmija prindrit të marri një telefon, sepse i shek familjet që janë të ullëta, që janë deputet, ordinar, marrë 3.000 dolarë. Pra, do këthet pensionistët, arsim, do marrë të paktën, fillon me 900 dolarë në muajtë. Për arsimtarë. Kërdo? Për arsimtarë, të thjesht, do me thërë për klasën e parë dhe në të shtapë. Do me thëmë, ata që janë me diploma, që i thonë doktoratën, fillojnë me 1.600 dolarë. Policia. Policia, këtu shumë njërës tonë që policia është kundra, kundra poplit, ja. Policia në Amerikë është mbrojtje e poplit. Policia duhet marë të partën me 1.200 dolarë ka programi. Ne e kemi bërë me 2.100 për 1.200 dolarë. Për policinë në 2 janë, që policia tjetë e sinqerë. Çdo qeveri që ndërrohet, nuk mund ndërrohet policia. Pra, pensionës marrë. Pra, këtu do bëhet qeveri teknike. Ne e kemi thënë, më ne kam thënë që vjetë, që do bëhet qeveri teknike në Shqipëri. Ne e kemi organizuar në Maqedoni, do bëhet qeveri teknike. Në Kosovë, Shqipëria do bashkohet, me kufit e saj natyrorë. Amerika, ushtria amerikane nuk është NATO, këtu është Amerika. Me thënë,
shteti amerikan ashtu. Ambasada më përpara vinte kudo, vinte në PD-ja, vinte në PS-ja, a i të një parë ambasadi që nuk delë në, sepse çdo gjë e shpendosë. Ka 31 vjetë, ju të ashi e shkoa e të rinjë. Do bëjë qërri teknike, basë qërri teknike do bëjë basë 3 muaj, do bëjë me president me kushtetut. Kushtetuta do tjetë e njëta si në Amerikë. Kushtetuta që është sot, edhe lidi që është 7.501, do hiqet, do vjetë në poshtë të tjetë. Kjo nuk është bërë për ju, kjo është bërë për Sërbët, për Rusët, për Grekët. Gjithë vitat që shini ju e 1.200.000 që në marë të zi dhe deri në kufin tonë me Greqinë. Gjitha do t'i marë shqiptarët. Nëse njëri e ka bërë me djerësë, do shëpohet sa para ka bërë, ku ka qenë emigracion. U po për një shemë, në Amerikë janë kongresmen dhe senatorë. Asë një kongresmen nuk ka vinë. Rogën e ka 160.000 vitë. Si ka mundë si këtu? Si ka mundë si këtu? Gdhjetë ministrën me një vitë. Po e bëri, ju gazetarës dhe mos ju të rinë, që nuk i pjesni? Sa të kushton në ora? Po e ke gjetur këtë kostumë? Po e ke gjetur këtë vilë? Ju nuk po pjesni, sepse ju keni frikë. Gazetarë kanë frikë se e një nga puna. Pre sot e tutje, Amerika o ka të në ambasatë amerikane shumë herë, që Amerika është me ju, shpresa jenë ju. Çdo gjë ka ndryshuar, do betë Shqipëria me kufin të saj natyrorë. Lufta e tretë ka filluar. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Zotë Bilinski, një pyetje. Ju, do të futeni në zgjedhjet e vitit të ardhshëm, do të garoni për të marrë, dhe a prisni ju që të paktën të bëni ndryshime në rast se do të ndodhë ajo që ka ju pretendoni, pra ti fitoni këto zgjedhje, a do të futeni ju pra për të ndryshuar dhe parlamentin dhe për të bënë vi atë program që ju sa më tha? Kjo pyetja juaj është shumë e mirë, unë po them shqip, nuk po flas turqisht. Do bëhet qeveri teknike me ditë. Sepse ky parlament nuk është parlament. Ky parlament është bërë teatër. Ata nuk janë në parlament, përmërë si se janë. Janë me një orante që ndodhe sot një historinë në Shqipërisë. Ne i kemi thënë Lulli në mënyrat tona që kemi. Dhe Lulli ka quar një letër aty dhe thotë qeveri teknike, e këtë gjora për këta. Qeveri teknike dhe me president. Kjo është puna jonë. Edi Rama e ka shpallur. Do bëhet qeveri teknike. Edi Rama mund t'i gjenë nesër. Ne duam të rri, dhe i sa bëhet qeveria teknike. Ka marrë forum të prejrë, nuk kam në 2005. Esh me ditë. Ju të rrinë duhet të dilin. Të dilin ju i një përparë. Policia të mos këtë fri, tjetë në punë, të përdiqme. Pra, qeveria teknike ka marrë forum të prejrë. Ne po o themi Shqipë, unë nuk jam, s'ka mërtu për biznise, unë kam tri jetën time që punoj me misionit tim. Unë jam plakosë 4 herë, nuk jam plakosu për vjedi. Jam plakosu për të mbrojt e kombin Amerikan dhe kombin Shqitar. Pra, shkutimisht, ka ardhë koha për zgjedhje të reja. Unë kam dëshirë të më bërë një pyetje për program. Për shemë, si ka mundësi një deputet nga Shkodra shkon Korçë? Atë nuk e një po. Çdo deputeti do dali, do e 80 deputet dhe 21 senator. Senatorët që do dali në Shqipëri, do t'jenë avokatën ose ekonomistë. A ishi një spakun që po bërë njëve, dalën ke spakun tani? Mund të pjesë për spark. Si e shikoni në fakt ju sistemin e drejtësisë? Pasi, në fakt, prokuroria posaçme pra spaku, po merë vendime ku po dënohen krye bashkiak, po dënohen ministra, i zëvëndës ministra, gjithashtu po dënohen dhe deputet. Ju si e shikoni këto vendime të sistemi të drejtësisë dhe? Apo isni se do të bëhet më shumë?
Pasi si që tha dhe ju së shpeti mund kemi edhe një qeveri teknike, dhe ndoshta kjo më cilë dhe dënime të qeveritarve cilët janë aktualisht në parlament. Të nderuar shqiptarë, gazetarja bërë një pyetje dhe ju duhet ta gjoni me vëmendje. Spakun e ka Amerika, nuk e ka Iran, nuk e ka Berisha, nuk e ka asnjë nga ato. Dosjet janë përsipër. Mbajnë mend, çfarë po them. Për 31 vjet kanë qenë 1480 deputet. Të gjithë deputet që janë këto 31 vjet. Do të bëhet biografia e gati. Byroja kontare duhet të kuptoni një gjë, taktika që po lën, spaku është taktika e Amerikës. Byroja kontare i ndjek njerëzit, ndjek paratën, ndjek komplet dhe dosjen spakut. Spaku, a ditë që i të rejtë, duhet i arrestojë, që po bërë një shohë. Ne në spak kemi një tre veta që edhe ata do arrestojë. Unë datën 18, kam dërguar letrë zyrtare, jo si parti, për punën time, që kam spaku e mërë. Unë kam thënë në spak, shkurt janari, dhe deri në 15 shkurt, duhet të arrestoj të gjithë politikanët e dy partive. Pa përjashtim. Pa ju po thonë të gjithë parlamentit. Komplet. Parlamenti do bjeri, ne i themi e Tiranës, e ti pare e mirë. A i se shkërë minisë, shko. Ju një tremur se e shumë shqiptare të flasën dirama për një, dirama së bënazirë. E dirama ka erëtu nga Franca me atletet e gërisëra. Unë u them gjithë shqiptarëve, kudo që janë, u them politikanëve, do zoni jenë e vjetër. Unë nuk kam dëshirë që të hynë, unë kam qenë bukë për Shqipërinë. Do zoni jenë e vjetër, të gjithë do arrestojë, Berisha që është arrestuar, është për mirë se ata. Sepse janë familje me një randi që ndodhe në përdeputet. Disa nga partia socialiste, që nuk dohet më, janë djemë të rinë, dhe këta kemi shpesë. Janë e 3-4 veta të quajtë nga partia PD-a, e nuk është PD-a, është partia Fronti Demokratik. Pra, do fillojnë nga e para, i gjithë, i gjithë, a i gjoni helikopteri që shkojnë bilë Shqipërinë, kontrollojnë vilat, ne i dimë ku janë paratë.